Sami, mirvete ka pas emrin, e ndjera para 4 vitesh vdiq. Babi Refet, mami e kon arsimtare muzikës, babi ka kry anglishtin edhe jurisprudencën, shtu që a e sa është marrë me muzikë. Një familje intelektuale Prizrena se e cila gjithni ka qenë jo në hap me kohën, por edhe një hap para kohës. Në shkollën fillore Prizren, e kam regjistru, që që e me dashur edhe ajo e ndjera tash, e vitit kalion, dronë dhe tupe që konë, që më përmjenë mirë, që përmjenë rastit dhe të përmendje dhe ato. Pivalloje. Sot Lorenz Antoni, më përpëra ishte Josip Slavenski. Emrin e ka pas një kompozitorit kroat. Këto, shumica, shumë nga familja ime kanë kry këtë shkollë. Njëra për ty ne ku kona dhe mama janë. Mas shumë kohë, e? Mirë se ke ardhë. Mirë. Mirë shumë. Mirë, dhe të? A me shtetë mashallë, kërë? Mirë shumë, mirë më tonë. Që e gjithë. Atër, që... Që është vendi ku kam dhëmë premin pranës për shkollën e urtë muzikës, në degën e violinës. Mas ka bovë që okonë, atër, shusja zita, bashota, edhe do tjerë së përkujtojnë shumë, po e di që këtu kemi dhamë provinë pranës, me shumë shokët e mi, ata pas ta e lënë, unë e kam vazhdu dheri dhe kam përfundu. Mësu si violinistë faktikisht dukon një... Në atë kohë nuk kemi pas kuadra, normal. Ka qenë nga Vojvodina, e emrin e ka pas Dimitrije Perlić. Profesori me nënë kësiri rrjedh për një familje muzikantësh, kur edhe ëmba tije ka përfunduar shkollimin në shkollën e Lorenz Antoni në periudën 1954-55. Talenti për muzikë pjesërisht të me nëni është i trashiguar nga nëna. Në vitin 79, si mungese kuadrës në shkollën e muzikës në Prizren, faktikisht gjatë studimën kam qenë bursisti RTP-s, në atë kohë. Kështu që kemi pas obligim, mas që të diplomojmë, të jemi në minimum në atë orkestrë, orkestrë simfonike të asaj kohë. Punësohëm, faktikisht, në shkollën e muzikës. Unë jam punësohëm këtu në vitin 79, me 18 mojmen, edhe gadi 30 vjetë, kam kalu gjithë të cepë, di, herën me më qëti kështu, sytë me mbillë, e kam një herën, e ndehe kam atë herë. Kja është ambienti ku... Unë kam kalu shumicën e viteve. Tjetër një sandukë kam pasunë. Ja po? Unë këm pas ndihirin dhe kënarsin të kem profesor një kohë të shkurtur. Ka qenë një ofert me nëzonës, me shokë, me kolegë të punës. Shumë ka qenë i ofërt dhe kemi gjithë ngrosi aty nga ka përkra, aty ku kemi pas vështërsi. Ka qenë i njohës një talent që i thonë Wunderking, fillimisht me violin, sepse ka viju shkollën e muzikës tullë për violin, dhe e kemë përqedhë zhvillimin e ti dita ditës duke parë si një talent të pa kontestushëm, i cili natërrisht si gjithë fëmit, afirmimin e ti donte me bo ma shumë me gitarë, sepse gitarë ishte instrumentin cili binte në sy, edhe afirmon të në rrethin e shokve të vetë. Atë më vitin 73, ma përhet parë gitarë, edhe u shtruja atë shumë që e leo mas dore pak violinën. Vitin 74, faktikisht, formojmë grupin e parë, Prizren, edhe janë ishim nga dalë rrugës. Dëmë thonë, vitin tjetër bëhet
prafsh 50 vite. Grupi i parë është qytë Mehida. Dhe me thamë, kemi marrë nga dy germët prej Menoni, Hilmia dhe Dauti. Kemi pas trio, kështu që kjo konë grupi i parë. Ku fillojmë na të ekzekutojmë për ndryshme në gjimnaze, në për shkollat mesme, kështu, Besedë në Prishtinë, në Gjakove. E atë organizoshin festivali si Rinia këndon, në majke në maj. Edhe atë festivali në kam për takimin për shumë me muzicianët e tjerë nga Prishtina, nga Mitrovica, nga të. Edhe normal, si të ndështë atë pak talentum, i kemi rrë dikuj në sy, edhe sa më kujtonë mu është Pacare Shodrë, është atë në të mbrohë, është pori që në ka thirë, në ka dhamë termini, edhe i kemi regjistru disa kongë. Menarin, dhe më thonë, përveç me gjithë për që i komuniteti, muzicientëve, ka njohë fillim viteve të dheta. Unë, diku, fillim viteve të dheta, kom dëgju për ta, kom dëgju kongë të cilat kanë qenë atë ku Radio Prishtinë. Kjo shoqëria kulturore artistike Agimi, dhe sa i di unë një prej shoqërive të para ndoshta në Republikën e Kosovës. Thuaj që çdo antar i familjes sime ka qenë pjesëmarrë këtu. Edhe unë kam qenë shumë vite, jam ende kur ka nevojë. Nuk e di a rocku ka ndiku në rebelizmin e ti, apo natyra e ti prej rebeli e ka inkuadru dhe ka mishru me rocku. Mendoj që regjistrimi i parë ka qenë pikrisht a dëshiroj ndryme. Ajo vequ si instrumentalist në atë ku tepër virtuaz, mirë po më se kom jo personalisht. Herën e parë, kërë jemi taku, kanë qenë disa bum festivale në atë kutë të cilat jemi organizu vitet, fillim viteve të dheta. Bum festivalet kanë qenë në atë kohë një Shikostavit, në Sajdione është mbajt në Ljubljan edhe në Beograd. është mbajt në Prishtin. Tri herë për në tri festivalet tja. Shtu që faktikë iniciativa për rock'n'rollin në Kosovën përgjithësi dhe egziston shumë moti, dhe në po kushtet kanë qenë tila, ishin të incizu diqka për mës të bëshë për Agimin, diqka, bis një kraj ku e këta, edhe atër producent kryesor ishte Severin Kajtazi. Një muzikant shumë i mirë, një njeri shumë i sinqert, një adhurus për tëmë të muzikës moderne. Edhe a i me dha dhe partitura dhe më thiri atë të ta Menan ta kështë pasur të këtë muzikë ti të ekzekuton, ti të anazhën krejtë. Okej, edhe kam nga është të shpirit vishë në gjyrën e portokallit të Ljorkës. Në telefon, thash nga obo, a u kry, ka nga kry të të miksin, po thash shumë mirë ka dalë, thash program, veç e këtë një gjitha radio, që në të gjithë e programin, a, për emrin që e këtë, me qëfar emrin, taj qita Menkis. Menkis, e përshka, e në agizeri, a, edhe të më nuk e këtë, kështu që faktik nuk është ideja jemi të quat bendi Menkis. Masi... E atër fillojmë me Menkisat normal. Fillimi bashkëpunimit ka qenë vitin 1987, ku e pata shku në Pricren edhe unë kom bashku grupit Menkis në atë kohë. Unë kom qenë antar i grupit seleksionit 039, ma heret i gjurëve, i shumë grupeve tjera, mirë po në atë kohë kom qenë kryesisht dramer i grupit seleksionit 039. Edhe, dërisa seleksioni 039 u patë shpërnda, atëherë Menani më patë ftu, edhe ka qenë privilegj në atë kohë, normalisht me qenë grupën Menani, arsyja që ka qenë privilegj, orë sepse Menani në atë kohë, më përgjithësi edhe sot, me po më flasë në atë kohë, ka qenë
atë shumë i dalum si muzicien, sa që pak shqiptarë kanë pas nivel t'il të njojës e muzikës, se rock'n'rollit i përgjithësi po flasë të rrimë së rejnë atë botë jo bo e muzikës. Shumë bashkëpunime kemi fillu në qatë kohë, për më babu kohë kanë me të seleksionin, mas bu në festivalit kalu me Mekis, Filharmonin kemi morë për Gjakovac, edhe shumë tjerë, do më thamë, festivalet tjela janë shumë dobishme se kryon atmosferë ku bashkëpunimit muzikantë vetëri, ku mund të gjenë bashkëpendim njohet me muzikantë atjerë. Fillet, kur ne fillu me bo muzikë, ishte vitin 1978, kur Menani ftoi të u bashkanditën bendit, ishte Menani, Armando Gjini, Flamu Lokaj dhe une. Do të fillet e para kanë qenë manifestimit të ndryshme në qytetin e Prizrenit, të bukur. Kisha edhe unë shumë knaqësi me qenë antari bendit me Menani, se kishim komplet një koncept tjetër muzikor me repertuarin e Menkisit ose Menakiserit. Kemi qenë bend i jashtë zakonshëm dhe ne thjesht nuk jetoni për muzikës, por thjesht e shijoni muzikën në antë të interpretimit të këngëve të ndryshme, si gjuhën angleze edhe gjuhën shqipe. Përveç virtuozitetit edhe nivelit nëjë që ne ka pasë Menani si muzicien, ka qenë edhe pajisët cilat i ka pasë Menani sofistikume për atë ku. Kitaret, sound efekte, zërimi, përkushtimi për live muzikën, ato në atë kohë ka pasë veç Menani. Po flasë, grupi Menani si Menkis, mirë po Menani ka investu shumë në atë kohë, po flasë për në atë kontekst të si duhet të t'inglej një grupë. Aja që është më rëndësi me theksu, asë njëherë nuk e ka transu atë zhanre në muzikës. Pa më thonë, gjithmonë e ka pasë parasysh vlerën artistike, interpretimin kvalitativ, dhe me thonë selektimin e repertuarit shumë mirë, po edhe interpretimin kvalitativ. Është po ashtu vokalist, këngëtar, pra një instrumentist apo një muzicient i kompletuar, pavarësisht edhe plus nëse është më saj edhe talentin që e ka dhe afinitetin për krimtari dhe për interpretim, pra këto e bëjnë me gjithatë një muzicient që të ketë lerën ti në kuptimin e plotësimit të gjitha themi fushave me të cilat miret ai. Menani je si të them mishërohet me instrumentin. Vazhdimisht në përmbrëmje të ndryshme, në skenë, Menani harron të gjithë shka për rreth, edhe publikun, edhe vazhdon të dashurin e vetë pashtershme me kitaren e ti, sa që nga njëherë kishte frikë se njerëzit do t'iknin sepse Menani bënte muzikë për shpirtin e ti. Se të dua, të dua shumë. Lizana, e në sërqumë, me agim të parë, e mua pas më kërkohë. Prej kongëve që kemi punu, kam pas kongë të cilat i kam riorkestru dhe me Big Bandin e Radio Televizionit të Kosovës. Naturisht, për mu është një kongë që të them më emocionon ma shumë, apo më pëlqen ma shumë, është kongë nga Flejzana, pra një kombinim i një balade me një ritëm pastaj në refren pak ma të themi të plotësuar. Edhe për ka aspekti zhvillimit politik, edhe për ka aspekti harmonik, mendoj që për mu Flejzana është ndër perlat e Menanit. Njona prej kongëve që e kemi lujt ma shumë se që Menanit, ndoshta e ka lujt vetë, është Flejzana. Është kongë e jashtëzakonshme, tepër e bukur. E më pëlqen shumë ajo kongë dhe besoj që është kriju në një moment me siguri shumë të mirë të Menanit dhe besoj që është një prej evergreenave shqiptarë. Edhe e realizojmë ditët tona dhe një kongë, shumë këtohet ashtë. Edhe ditë të tona shkonë në shpicë, në atë kohë
ishte emisioni pajtimi i gjoqeve me Bacen Anton. Jo një, një rock jazz, një instrumentali cili gërshëton elementet tona të folklorit. Aq bukur e ka përshkru mjedisin edhe popullin ton në përmjet muzikës dhe orkestrimi që ka bo, sa s'ka rrit as kur tjetër. Aty përfshihet vuajtja e këti populli, kohët më të vështira. Ka një mesaj shumë fuqishëm, që ndërlidhet me luftën, edhe thot, ai popull që haron historinë i përsëritet. Të të katërm shkoj ushtar, këthejem, shkoj në specializim në Stambol. Nuk kri shumë atjenja, 3 mujë dhe 3, këthejem, vazhdoj të punoj. Menoni si muzicient është aq i madh, sa që i te i kalon kufit e Kosovës, dhe kush ka patur rast të rinë dhe të bisedon me muzicient nga jashtë Kosova, tek aty e shes e qfar madhështi e ka Menoni, dhe sa vlerësohet. Ne kemi performu shumë si band edhe gjashtë Kosovës, kur tash në ish Jugoslavi. Nuk kon lek një band prej këtu i të shkon atje të performon. Dragojevicit me Knut Oliver Dragojevic, pa ne kemi bërë, kemi pas sukses shumë. Për natë kërë kemi bashku në unë, në gjati, u kon Mita, u kon daulisti i grupit Ju, shumë njohtën që jam dhe gratë, që dhe në gjati pas taj u bo antarit tjene, kështu që bashkë kemi pas një farë bashkëpunimi. Po gjithsesi një sen tjetër që ka bo që shumë interesant, ka influencu shumë në dëgjim të muzikës e mirë, që ka qenë shumë e rëndësishme me tregu dikur se qka me dëgju, qka bën, qka vlen, apo qka nuk e vlen. Menoni, Akif Berisha, edhe Nexhat Masula duhet tani të vlerëson edhe të shpërblen me në aspektin e veprimtarisë të në muzikore, të hinë në arkivën e personalitetet cilët kanë ndonë gjurmë në kulturën në tonë, në muzikën tonë. Do të tani është momenti që ata të zyrtarizohen si artistat të cilët kanë dhanë shumë, kanë dhanë për kulturën, për artin tonë. Komtar, jo vetëm Kosovës. Gjatë viteve kemi marrë shpesh pjesë në mramje të ndryshme muzikore, në manifestime, në festime, në neja të ndryshme, kështu që në kanë metë si kujtime shumë të këndshme. Ka pas momente kër ne kemi bërë muzikë, këna pas setin, si me thanë, 2 orë, pa ndërprerje, edhe momentin që mendonim që kemi pas pauzën, thon pak me shakot e shamenan, pak pauzë bojma, i leke gitarën, e merke violinë, vëshim edhe gjysore muzikë, dhe thotik i ka qenë i jashtëzakonisht energjik. Di a ka në e kongë për ati që i kushtohet mërgimit. Shoku e me ka ajo kongë, aj se ka menu që në herë dhe vetë ka me qenë në mërgat që shjerët punë dhe të në vite 90. I pari e trajton temin e gërbetit, dhe më thonë në rock po se popo, edhe kështu se është kongë shumë e hershme, dhe më thonë është kongë shumë e hershme edhe atëherë kryesisht bëshim kongë për dashni. Do të thotë, e kjo e then pak atë domethënë tematikën, e ka tematikën sociale. Pa
para suprimimit të autonomisë së Kosovë nga autoritetet e Serbisë, dhe vetë elementi jep ke muzika, nëse ndërgjoni, jep një energji, një momentum të asaj periudhe me elementet të folku tonë. Do të se ishte gjithë ajo që gjatë muzikës tonë, do të kuadrët të muzikës, elementet në atë të mbajmë atë identitetin tonë që ka qenë njerëzë akumisht e rastishme në atë periudën kur ishte ko pa ko. Në vitet e 80 aspa ku ka qenë fati që ka ekzistu studio në Radio Prishtinë atë ko, ma ndeje në vitet e 90 veç jonë byllë Radio Televizioni Kosovës e i Prishtinës në atë ko, dhe me thonë ato e dim për shkak luftës edhe normalisht pjesëve tjera që kemi jetu e kemi kalu në për ato probleme. Normal të gjithë përjashtomi nga puna, vazhdojmë punë dhe në 92, qëtër në për shtëpia. Edhe detër me tregu, unë vendosa në të kohë të largohëm me familje. Fillon gjërat të komplikohen, isha kryetari sindikatës për më varën, dy shkollë dhe fillon për të qjedhet. Isha njeri që më nishin atë në prizena, nuk në atë kokë më këtë, po. Në të ditën shkoj për Gdansk edhe nuk di ka do të shkoj me 3 fëmi. Aty në Gdansk të pritë edhe atë të shkoj për Suedia, për shkoj për Finan, me shoqen të bisetë të qapë atuti, ta për shkoj për Finan. Pse? Kur gjas një mishë për Finan. Edhe shkoj me atë Finan. Ende jemi aty që 32 vite vërë. Kështu që une nuk kam bazë asë tjetër përveç me muzikë e marë. Edhe pse Finlanda, sidomos Finlanda, është një vend jashtë zakonisht entuziast për muzikën, është janë shumë romantike, shumë e qmojnë artin. I pranona me në teatër jashtë zakonisht profesionist. Në njëra e punës teatrit, dhe të me dhe unë si tip nuk jam i tjilë, që dhe më duke ke shumë stereotipi, zdo dit e njaj tajo. Edhe pse kanë qenë, isha i pagum jashtë zakonisht mire, kretë, desha të provoj pak ma freelancing, që të jem si artist i lirë, dhe. Edhe, po, e formoj disa grupe dhe atje, po me një nxonë stimin që në gitarë që kam pas, bile juha e kohanje, shtu që me te e kem e ende një duho që cilë funksionon një asër kënë shmirë, po nuk jemi tu po gjërat e vogla, shkëm vetëm për festivalit më dhe që jam. Nuk është vetëm gitarist, por është edhe krijues, është edhe orkestrues, dhe kohët e fundit është edhe producent, më thonë, në studio. Menani është edhe një farë manjaku i teknologjisë, se derisa kryen punën e producentit, ai natyrisht duhet të interesohet për teknologji. Hulumton software të ndryshëm, është shumë i hollë në mënyrën e incizimit, pastaj mos flasë për harmonim, e për gjitha ato, se unë nuk jam profesionist, po me gjitha te, duke bashkunuar me te, i kam mësuar disa gjana, është detajist i malë. Ai, atje në Finlion, do të thotë, është, ta që uja shto, është specializuar, është dashunu, praktikisht në teknologjin kompjuterike të provejmit të muzikës, dhe të është mjaftë mirë, mjaftë informum rrëth pluginave, rrëth sintave që provojnë në mëllon tingujt ndryshëm. Pos misis me Menanin, bashkëpunimi në gjemin e muzikës ka fillu diku bas luftën me njëherë, kur a i erë me një projekt në Radio Televizion 21 për organizimin e një gare për këngëtarë të ri. E quajtëm Pop Idol, ka shkum duket një 2 sezoni edhe ka qenë shumë i suksesëm. Kam pas një program, Kabare Varieté, ku fillova të bashkëpunoja me Menanin. Edhe kënga e parë
të cilën e punova me Menanin, titullohej Liria e Mendimit, me cilën edhe hapej ai program satirik humoristik. Mas vitit 2001, dhe më thënë, kër unë e realizoj të bëja të studion, që nga mund të thëmë që ka që me dërtet për atë kohë top, dëshire e që të nukon të bashkëpunoj me fëmijë. Mi u dëzu fëmijë, mi dhënë se me zitatë atë janë ardhëmëria, edhe shtu që në shumë festivare në parë pjesë si kompozitor. Me plot sukses mund të thëmë. Bashkëpunimi ynë ka qenë unë si autore tekstesh, kam shkruar shumë tekste për këngë edhe për Menanin, por edhe për këngëtarë tjerë. Nga bashkëpunimet tona më të suksesshme do t'i veçoja një projekt muzikor i cili është realizuar në vitin 2005. Bëhet fjalë për këngën Ditë e Re, e cila u realizua në kuadër të fushatës për sensibilizimin kundër smundjes astmës dhe u realizua një këngë shumë e bukur. Menani është autori muzikës, ndërsa unë jam autore e tekstit. Ditë e reja gojë dhe nga qeli unë bëndre, më gjestë në djeli e beko, njërzimin për shëndet. Natyra zohet, gjithë e vesa ndrici janë, dhe muzët për shpërisin o planetiba. Me Menanin kemi realizuar pashtu edhe shumë këngë për fëmi, një nga këngët më të bukura e cila ka marrë dhe çmim të parë në festivalin për fëmi Ilberi që mbajt në Shkup, është kënga Pikat e Shiut, e cila është kënduar nga Fiona Abdullahu, një këngë shumë e bukur, dhe thosha një këngë antologjike për fëmi, sepse është interpretuar po ashtu shumë bukur nga Fiona. Kemi realizuar një këngë tjetër, po për festivalin Ilberi, kënga quhet Fluturat, Fluturat Balerina, dhe po ashtu dhe kjo këngë ka marrë çmim. Kemi kaluar shumë orë bashkë në studio, sepse ai përfshihet shumë në muzikë. Për shembull, kemi pasur ndonjë punë apo ndonjë tekst, realizimin ndonjë këngës, e kemi planifikuar që do të zgjas 2-3 orë, por ka zgjat ndoshta 8 orë ose disa ditë, sepse Menani nuk është asnjëherë i kënaqur. Gjithmonë e kërkon maksimumin edhe nga vetja, po edhe nga bashkëpunëtorët, mirë që një këngë të realizohet sa më bukur. Sot e mlidhet shoqëria, askush mos të na mungojë, se me këngë një godverë, do t'jem plot zjarë për sëri. Po me Menanin na e kem bo përveç bashkëpunimit e kom edhe një këngë të ti e cila është këndu në ti themi festivalin në Shqipëri, kënga ime është Nostalgjia. Është një këngë e cila kalon gjurmë dhe ndëgjohet edhe sot me shumë ëndje. Është një balad tipike. E prish notën e ma lëndon zemrën time. E tingujt e mandolinës vrasin por si lotë në nësë. Andra ime, 50 vjeqarë, u konë të bëjmë një festival të madhë. Jam prizenë, nuk jam bashkë lokalist, po mendoj që prizeni me gjithë atë ka meritu, adin të bartë të mëndomit të jarë i këthejmë kohrat dartë atë prizenit kulturit. Një festival i tij internacional kërkon investime bukur të mbahe, mirë po kjo
nuk ka hec dorë për asaj pune. Menoni me emrin e vet, bjen emra botëror dhe evropian të rock muzikës. Ato i ndimova si sistem inxhinier, do më thonë, i tingullit dhe me thonë që kishte tingull mjaft mirë. Fatmirësisht, kam hasë njështë kënit për kërkarje nga qeveria Prizrenis, faktikisht si tu, drejt prezent nga kryetari, se edhe ideja ti, para se më marrë me politiku konë, se edhe është një ardash, njështë zakonisht i sinqert. Bashk me Menonin e kemi organizu ato, Menonin ka dhone kontribut jashtë zakonshëm si performus, po edhe si person kontaktus me bendet tjera të cilat kanë arë dhe kanë ekzekutu, kanë performu në Rock dhe Blues Festivalin e Prizrenit. Tani, Menonin e kemi dhonë si detyr të drejtorit artistik të festivalit, ku Menoni është si urë ndrëllise në mes të bendeve shumë të mira, të cilat potencialisht mund të jetë mysafir në Rock dhe Blues Festivalin e Prizrenit. Ashtë një ekip shumë i mirë, bashkëpunimit, e ende kemi shumë përkrahje nga institucionet të Prizrenit. Shpresoj që këto do të bëjnë nisë edhe të qeverisë të Kosovës, si ministria e të tjertë. Me këtë rast edhe kisha thirë që edhe ata sa shkesh se këtu nuk ka interesi politikë, po është interesi që do të njëmë të mive tonë në të festival në trashegimi. Une nuk do të jemi të gjithëshëm, asë kryetari, asë kështë, a festivali do të jetë vazhdojnë dhe pas neve. Vetëm një festival i grupeve të reja, momentalisht në stadione, ka diçka edhe në Mitrovicë bëhet, një festival tjetër, po festival kështu të manë me qëto kapacitetet që farë ka qenë këtu, ka herë nuk ka pasë të njënë. Dhe më thonë, dikun prej bum festivalit vitet të dhejta që i ka qenë, saj përket rock muzikës nuk ka pasë. Edhe është mirë që kërë festival e shumë. Ashtu planifiku të formohet shkolla, faktikisht do të quatë si akademi, përse si konservator, se konservator nuk është i limitum, nuk ta nuk ka shkolla e vullë të mesme, aty këtë do t'jenë aty, do t'jetë si akademi e rokot, po normal, kërë thomë rokot, aty do t'jetë, dhe më thonë, muzika moderne, jo klasike. Po si pjesë e këti rokot dhe blues festivali, ma vonë do t'jetë edhe Rock Muzeu edhe Rock Akademia. Edhe për Menonin e kemi planifiku që tjetë instruktor në Rock Akademi, që një unit e vetët e muzikës t'i transmeton të generata reje. Një të planifiku shumë seriosisht, edhe kjo shumë shpejt dhe të realizohet. Një muzej të, s'pa thamë rockut, po thamë që muzej e nështëta muzikës arktuse, që do tjetë qendra, po nuk do të përcaktomi vetëm për Kosovën. Asi i vetëm për Prizrenin, do tjetë pak ma gjanë. Sa i marë që vjenë, kur ty të shikojë, në syve të shkuat, një dhime së ljojë. Lodhëm ka të gjitha, pa një gjëtime. Kam një vla, Sevil qëhet, një motër, Narkize qëhet, kam një gru që qëhet Sehar, kam dy djem, është Aurori edhe Armandi, nga baba odo është përmendi vajzen, zemrën të Malisen. Hej bab, deshte me t'kallzu që gëzohem shumë që universi bashkë ty t'ka zgjellë si print për mua. Faleminderit për muzikën dhe që gjithmonë ma ke cek që muzika është pasion e jo garë. Më ke thonë që jo gjithmonë ke nevojë me dëshmu vetën si këngëtare, por e din kur është momenti.
Do me thonë si jeta, edhe muzika është moment. Atë kam thonë sot që du shumë. Më tri mesa kam. Janë Rea, Stina edhe Luna. Edhe kam dyni. Njëpi i matë që Lioni, edhe kjo i vogli, i ka dy emë atash. Teo, Roen. Së ta denoni në më atu. Ende gjallë kemi rukëtimin bashkë. Ska pas asa jo lehtë, dhe me tre fëmijë, me menonin. Nuk është lehtë për një grua, dhe në qëtë. Na zakonisht punojmë mbrëmjeve. Punë tona mund të zgjasin me turneja, me jo. Fëmijët duhet të rriten, dikush duhet të jetë në shtëpi për me pagu rrymën, me pagu sendet. Unë nuk jam ai që i bëj këto gjërat. Të që mund me thanë, falenderojnë asaj që më ka duru dhe që tash. Qysh është i drejt për drejt, i sinqert dhe më thonë në si karakter, njëjt është i sinqert edhe në interpretim edhe në krijimtari. Është ndër njerëzit ma të sinqert dhe ma të drejt për drejt të cilin e kam njohur. Menoni nuk kalkulon. Menoni e thot atë shka mendon, pa mendu për pasojat cilat mund t'i ketë ai personalisht. Ai është ende aktiv, pra edhe në jetën tonë muzikore, ai është një element që është shumë i rëndësishëm, sepse krijuesi dhe instrumentisti mund të jetë kontributin në kulturë dhe në muzikë gjdo herë. Menoni përket një gjenerate të muzicienve të Kosovës, të cilët kanë bërë kthesë shumë të madhe. Përveç asaj që Menoni lunë instrument, Menoni është tepër muzikal. Ajo është ndoshta pika që unë e shmoj më shumë te Menoni. Më me që Menoni është thesar i vlerave kulturore, muzikore, jo veç për prizën, jo veç për Kosovë, po edhe ma gjënë. Menoni është një karakter shumë frizënës edhe frimzuz për të gjithë neve. Është shumë kërkues, është po ashtu shumë i këndshëm edhe me shumë humor. Po ndalshëm muzikë. Qa më përqenë të Menoni, Menoni është ende në muzikë si vitin 72-3 edhe sot në vitin 2023. Ne kemi jetu me një kohë tjetër, ne kemi jetu entuziasm. Kreta jo që kemi bona nuk konë me rëndësia do të fitojmë diçka, jo. A vë gëpëtonë, kreta jo në basë, zaten arti është entuziasm. Për më është muzika emocioni, për më është muzika gjelozia, për më është muzika dashurie. Thank you.